Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Në Shqipëri, ashtu si në mbar botën, viti i ri u prit me spektakël fishek zjarresh në sheshin Skënderbej në Tiranë, si edhe në qendër të Prishtinës, u organizuan koncerte me këngëtarët më të mirë të muzikës. Ndërkohë, në të gjithë globin u festuar nisja e një dekade të re. Fëmia i parë i këtij viti është një vajzë, ajo erdhi në jetë në minutën e parë të 2020-s në maternitetin Mbretëresha Geraldin. Ndërkohë nata e ndërimit të viteve kaloi pa incidente, por në urgjencë pati rreth 100 persona që kërkuan ndihmë kryesisht nga alkooli. Nuk kanë munguar as raste të rënda. Këto ditë të para të janarit të nis rivlerësimi i pasurisë së paluajtshme pas hyrë në fuqi ligji i ri. Tarifa e vendosur është 3%, ndërsa procesi do të jetë i hapur deri në muajin shtator. Qeveria parashikon se rivlerësimi mund të shkojë në rreth 60.000 banesa. Presidenti i Francës Emmanuel Macron nderoi shkrimtarin shqiptar Ismail Kadare me titullin Oficer i Madh i Legionit të Nderit. Kadare është vlerësuar këtë vit me 483 personaliteteve nga e gjithë bota, ndërsa 4 vite më parë ka marrë dhe titullin Komandant i Legionit të Nderit. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe gëzuar vitin e ri nga edicioni qendror i lajmeve këtu në Top Channel. Prej disa orësh kemi hyrë në dekadën e re. Pas darkës familjare, ndërrimi i viteve në Tiranë u prit në sheshin Skënderbej me një koncert organizuar nga Bashkia me këngëtarët e njohur të muzikës shqiptare, si dhe me një spektakël fishek zjarresh. Sidorela Gjoni na sjell atmosferën e mbërritjes së vitit të ri në kryeqytet. Viti 2020 pa dyshimi ka gjetur shqiptarët më të bashkuar se kur, e në fakt atmosfera në sheshin Skënderbej pas mesnatës ka qenë e zjarrt, ku mes fishek zjarreve të shumta, të gjithë shqiptarët, por edhe të huaj, kanë uruar pikërisht shqiptarët për mbarësi, shëndet, para e mbi të gjitha lumturi. 5, 4, 3, 2, 1, gëzuar vitin e ri! Rrof Shqipëria, rrof Tirana! Gëzuar me gjithë zemër! Gëzuar vitin e ri! Gëzuar gjithë shqiptarëve dhe mbarësi kudo në çdo familje. Gëzuar të gjithëve! Sa më shumë lek, tjetër gjë, edhe boll tërmete. Ti lëm mbrapa të gjitha ato që kanë qenë. Një vit i mbar. Edhe unë sa më shumë lek, shnet e bereqet. Gëzuar vitin e ri! I uroj gëzuar vitin e ri, një vit sa më i mbar dhe i suksesshëm në çdo fushë tjetës. Jam shumë e lumtur që jam në Tiranë dhe ju uroj të gjithëve lumturi dhe arritje të mëdha në vitin e ri. Ju uroj një 2020 të bukur dhe plot suksese. Gëzuar vitin e ri të gjithë shqiptarëve, ta kalojnë sa më bukur këtë natë. Zoti ju bekoft. E para shëndet, gjithë të mirat edhe sa më pranë familjeve të tyre. Na kishte munguar kohët e fundit të shihnim qytetar të lumtur, qytetar të gëzuar, ata që festojnë, e duket se viti i ri solli shkëlqimin në sytë e tyre, e duke i qartë në fjalë prej zemre, ku uronin të gjithë njëri tjetrin për një vit sa më të mbar. E në fakt Top Channel uron të gjithë shqiptarët kudo ku ndodhen për një vit sa më të gëzuar. Nga Durrësi goditur nga tërmeti dhe në të gjithë vendin ardhja e vitit të ri u prit me spektakël fishek zjarresh. Ndjekim pa koment momentet e para të mbërritjes së 2020-s në të gjithë vendin.
Në Prishtinë, qytetarët e pritën me muzik live ardhjen e vitit të ri në dy sheshet kryesore të kryeqytetit të Kosovës, edhe pse temperaturat ishin shumë të ulta. Ndjekim Alberta Ashanin. Atmosfera festive e ndrimit të motëve në Prishtinë u përcjell me muzik live dhe vallëzim në gjirin e sheshit Skënderbeu. Shëndet, të gjithëve u plotësoshin të gjitha dëshirat që kanë njerëzit. Dhe çdo vit më thonë ta mirni me një motivim të ri për të rritur një qëllim tuaj. Paqe dhe dashni për krejt. Po harrojmë politikën, po harrojmë qeverinë, krimin e qeverisë, gjithë shkafit. Veç shëndet dhe lumturi. Gjithë mirat për këtë vitin që vjen, e të kaluarat t'i lëjmë në vitin 2019. Do të mirë, pat, shëndet dhe sa ma shumë punë. E në mesin e tyre kishte shumë turistë të cilët zgjodhen të qëndrojnë jashtë në temperatura të ulta. Kemi ardhur nga Turqia, nga Stambolli për punë, por vendosëm që edhe vitin e ri ta kalojmë këtu. Dëshirojmë që viti i ri i Kosovës të sjellë gjëra të mira, lumturi dhe shëndet. Ju hidhni shumë fishek zjarr dhe duket mjaft bukur. Unë ju uroj lumturi, prosperitet dhe paqe me Serbinë. Një vit kam qenë në Tiranë për vitin e ri edhe këtu gjithçka është shumë mirë. Më pëlqen po aq sa dheu im. Atmosfera është shumë e mirë dhe njerëzit janë të afërt dhe të ngrohtë. Festimi këtu nuk ka ndonjë diferencë të madhe nga Stambolli. Atmosfera njëjtë vazhdoi thuajse deri në agim. Por të gjithë ata të cilët janë bërë pishman që e kanë humbur festën e natës së ndrimit të motëve në Prishtinë, festa vazhdon edhe më 1 janar në dy sheshet kryesore, atë Skënderbeu dhe Zahir Pajaziti. Në sheshën Skënderbeu do të performon reperi Nushi, këngëtari Yll Limani, për të vazhduar me labelin e muzikës hip-hop PINT, ku do të performojmë si Kresha, Lyrical Son, Semi-Automatic, Bleki dhe Luni, për të vazhduar me një set nga ora 11 të DJ Flow. Nga Prishtina, Alberta Ashani, gëzuar vitin e ri. Ardhja e 2020-s dhe nisja një dekade të re u prit me një spektakël fishek zjarrësh anë mban botës. Njerëzit dolën në sheshe dhe pse temperaturat ishin në minus, por 2020-a u prit edhe në plazhe në një pjesë të globit. New Yorku lëshoi topin e tij të kristalt për të hyrë në 2020-ën në Times Square-in e mbushur plot, pasi festimet e shënjuara edhe nga krizat në vende të tjera i dhanë fund një viti trazirash në të gjithë botën. Me Parisin e gjunjëzuar nga grevat që sidoqoftë festoi me fishek zjarre dhe me Big Benin në Londër, që këmboi sërish pas punimeve të gjata të restaurimit. Miliarda njerëz në të gjithë botën ju gëzuan ardhjes së 2020-s pas një viti të trazuar, të dominuar nga demonstrimet që kërkonin revolta politike dhe aksion për ndryshimet e klimës. Performuesit në Times Square, mes të cilëve dhe Alanis Morissette, pushtuan skenën para performancës së shumë pritur të sensacionit K-pop, BTS. Por një nga festat më të mëdha të vitit të ri, u mbajt padyshim në Rio de Janeiro në Brazil, me rreth 3 milion pjesëmarrës. Pjesa më e madhe e tyre, të veshur me të bardha, ndiqnin koncertet dhe pan spektaklin tradicional të fishek zjarreve në plazhin Copacabana. Në kryeqytetin francez, dhjetra e mireve të mblodhën në Champs-Élysées, pavarësisht grevës së transporteve që ka shkaktuar javë të lashe për udhëtarët, edhe vetë festuesit u mblodhën në shëtitore duke shkuar atje më këmbë, me bicikleta apo me taksi, për të pritur dekadën e re, në spektaklin e dritave që ndriçoi harkun e triumfit. Ndërsa në Londër mira njerëz u mblodhën në brigjet e Tamizit për të parë fishek zjarre të hedhura nga syri i Londrës në të fundit vit të ri përpara Brexitit. Kambanat e Big Benit kumbuan për 12 herë, pasi kishin qëndruar të heshtura prej kohësh. Fishek zjarret ofruan një spektakël të rrallë edhe në Dubai përreth Burj Khalifas, ndërtesës më të gjatë në botë.
Në brekun e Fildisht, spektakli pirotekniku reflektua në ujërat e lagunës Ebria, ndërsa Sydney, i mbuluar nga tymi i zjarreve që po zhurisin të gjithë Australinë, hyri në vitin e ri me një spektakël të jashtëzakonshëm fishek zjarresh, pavarësisht një peticioni për anullimin e tij që u nënshkrua nga më shumë se 280.000 vet. Por spektakli vazhdoi. Më shumë se 100.000 fishek zjarre ndriçuan qiellin dhe mahnitën qindra e mijëra spektator. Në Korenë e Veriut, një turmë e madhe u mblodh për një koncert në qendër të Penjanit, ndërsa mesnata trokiti, fishek zjarret u dogjën në qiell mbi një skenë të ndriçuar ku u pan shumë performanca. Ndërsa në Moskë, presidenti Vladimir Putin mbajti fjalimin e tij të vitit të ri 20 vite pasi mori frenat e vendit nga Boris Yeltsin. Rusia festoi dekadën e re e ndarë në zona të ndryshme kohore, me moskovitët që mbushën qendrën e kryeqytetit për të ndjekur spektaklin e fishek zjarreve mbi Kremlin. Do t'jetë me sa duket një vit i mbar ky për Shqipërinë. Fëmia i pari i këtij viti është një vajzë. Ajo erdhi në jetë në minutën e parë të 2020-s në maternitetin Mbretresha Geraldine. Ndjekim si Dorela Gjoni. Fëmia i parë i ardhur në jetë në vitin 2020 është vajzë. Në spitalin Mbretresha Geraldine jeta ka trokitur minutën e parë të 2020-s. Kur doktor Fatmir Kopani brenda 20 minutave ndihmoi dy nëna të sillnin në jetë fëmijët e tyre. Nëna që solli në jetë bebin e parë të vitit u shpreh e lumtur teksa foli për shëndetin e foshnjës dhe për emrin e vendosur. Normalisht shumë e lumtur. Është fëmia i parë ky për ju? Jo, fëmia i dytë. Dhe është vajzë, jeni e lumtur që është vajzë? Po, shumë e lumtur. A është e shëndetshme dhe ai keni vendosur një emër? Po, shumë e shëndetshme, Emel. Ndërsa doktor Kopani u ndal të tregonte detaje të tjera të vajzës Emel. Kënaqësi është, pavarësisht se kemi shumë vite që i presim fëmijë, por çdo vit ka të mirën e vet, ka satisfaksionin e vet. Edhe ky vit kishte të mirat e veta, kënaqësitë e veta, patëm 2 linje të shpejta. Njëra ishte si t'ishte porositur në 12 minutë, ndërsa tjetra erdhi pas 20 minutash. Linjet shkuan mirë, qoftë bebat, qoftë nënat, gëzojnë shnet plot. Ndeti është i mirë 2 bebave, dhe të linjes parë dhe të dytë, pesa është 3 kg, edhe linjes parë 3,202, shneti është i plot, pas një lloj problemi. Që i vajzat gjithmonë janë mbretërore, e si tillë vitin shqiptar inshallah qoftë mbretëror. Nata e ndërrimit të viteve kaloi pa incidente, ndërkohë në urgjencë pati rreth 100 persona që kërkuan ndihmë kryesisht nga alkooli. Nuk kanë munguar as raste të rënda. Ndjekim bashk Alma Demiraj. Nata e ndërrimit të viteve nuk ka kaluar pa incidente. Shumëllojshmëria e gatimeve shoqëruar me alkool si para dhe pas darkës tradicionale ka bërë që disa prej qytetarëve të drejtohen urgjencës së QSUT-s për të kërkuar ndihmë mjekësore, ku nuk kanë munguar edhe raste të rënda të intoksikuara. Përveç rasteve të zakonshme që paraqiten çdo ditë, mbrëm edhe i prisnim, siç i presim çdo vit të ndërrimit të viteve, ka pas rreth 100 intoksikacione nga alkooli. Nga këta kanë qenë vetëm 3 raste rënd që kanë qenë në gjendje kome, të cilët po marrin shërbimin te toksikologjia, pra janë shtruar me kartel. Rastet e tjera janë kthyer. Akoma ka fluks që vinë edhe ditën e sotshme, pra sot presim fluks akoma të rasteve nga intoksikimet nga alkooli. Ndryshe nga rrethet e tjera ku u shënuan incidente nga kapsollat, në Tiranë nuk ka patur raste të tilla të paraqitura në shërbimet e qendrës spitalore universitare, edhe pse fishek zjarre dhe kapsolla pati edhe këtë vit. Jo vetëm në natën e ndërrimit të viteve, por edhe në ditët e para të vitit të ri, ku qytetarët janë pushim dhe e vijojnë festimet, në shërbimet e urgjencave si ato të kardiologjisë, kirurgjisë, djegje plastikës, janë ngritur stafe të posaçme me mjek dhe infermier në dispozicion për të ofruar ndihmë mjekësore për çdo që do të ketë nevojë. Ky është Top Channel. Të gjithë ata që mbetën pa shtëpi nga tërmeti 26 nëntorit e pritën ndërrimin e viteve në hotele apo aty ku janë akomoduar përkohësisht. Gazetarja jon Vali Qurfyçi ishte me çiftin Allkanjari në këtë vit të ri të pazakontë për ta, të cilët u rikthyen të shikojnë rrënojat që kanë mbetur nga pallati i tyre.
ka mbetur janë ata vetë, ndaj nuk ndahen asnjë çast. Bashkë me disa qindra të tjerë të dëmtuar nga tërmeti, Natasha dhe Konstantin Allkanjari e pritën ndërimin e viteve në një nga hotelet e Malit të Robit. Buzdetit era frynë e ftohtë, por një kafe çaj ngrohtë shoqëruar me pikpyetje të mëdha që u ka ofruar jeta këtë herë, është kthyer në rutinën më të re që kanë krijuar larg shtëpisë, e cila nuk ekziston më. Për herë të parë që nga çasti kur u larguan me ndihmën e një vinçi në të gdhyer të 26 nëntorit, ata kthehen për të parë çfarë ka mbetur nga pallati ku kaluan një jetë të tërë. Ndihem shumë keq. Kjo ka qenë jeta jote. Tani kemi ngelur mes rrugët madhe. Çdo gjë për mua ka marrë fund. Një jetë plot kujtime, sfida, gëzime dhe shgënjime e shkërmoqur në një minutë të vetme. Gjithçka ka mbetur nga pallati në lagjen 6 të Durrësit apo te dy gjelat, ku humbën jetën 2 gra është zhdukur. Kërkojnë mes asaj çka mbetur mos gjejnë diçka të njohur, por jo, fadroma ka sheshuar gjithçka. Ka vetëm një hapësirë rënojash rrethuar me rrjet, ndaj bashkëshortët nuk i përmbajnë dot lotot. Jeta ime, them se e shpreh këtu. Ka ky vendi. Nuk e di që. Ajo që i mundon është e nesërmja. Janë në terr të plot ndërsa nuk di nëse fatkeqësia më e madhe që i goditi ishte ajo natyrore apo krimi njerëzor, babëzia për të fituar hapësira për ndërtimin e lokalit që hapi themelet, preu kolonat dhe mbi ngarkoi taracën me 6 depozita të tjera veç atyre të banorëve. Ne nuk dim gjeve dhe rrim aty edhe mendojmë që çfarë do thonë. Ato s'kan punuar fare me ne, me thënë drejtën, që të vinë atje ju faleminderit që na vini, rrofshin. Po kur vinë qeveritarët, nuk ju takojnë juve? Fare. Viti i ri 2020 e gjem pa shpresë Konstantinin. Mbase kam gabim, po për mua nuk ka shpresë. Më shumë se fuqia e tërmetit ishte ndërhyrja jashtë çdo standardi të lejuar në katin e parë për ndërtimin e lokalit baron dhe pesha e madhe e depozitave të pozicionuara në pjesën e shkallëve që përcaktuan fatin e pallatit 1032. Gabimi më i madh është këtyre që kanë dhënë leje që bëjnë lokale, se s'është lokal në një lokal i vogël ose në një kinderia, në një sen, po i thush gjithë pallati po është bosh. Edhe duhet gërmure, duhet hapur, edhe pa pas mure ansore, që paka shumë të mbajnë si ekuilibër. Ky mori vuri 6 depozite ky lokali. Mos kishte ndodhur kjo, po mos ishin këto depozitat, unë besoj se do shpëtosh se do prishësh pallati. Pesha e tyre u puti terraca, i ra shkallëve, i ra dhe fundit poshtë, e zhyti tronditja, e zhyti pallatin poshtë. Tërmeti që goditi Durrësin pikërisht në ditën kur përgatitej të festonte 107 vjetorin e ngritjes së flamurit, nxori në pa problematika të mëdha dhe të njohura urbanistike, që qytetarët shpesh i kanë ngritur, por autoritetet nuk i kanë dëgjuar. Këto ditë të para të janarit nisë rivlerësimi i pasurisë së paluajtshme pas hyrë në fuqi ligji i ri. Tarifa e vendosur është 3%, ndërsa procesi do të jetë i hapur deri në muajin shtator. Qeveria parashikon se rivlerësimi mund të shkojë në rreth 60.000 banesa. Nga janari 2020, qytetarët do të kenë mundësi që të rivlerësojnë pasuritë e tyre të paluajtshme për efekt të pagimit të taksave gjatë shitjes së pronës. Aktualisht çdo shitje prone, banesë, dyqan apo tokë tatohet me 15% të shumës që rezulton si diferencë mes çmimit të blerjes dhe atij të shitjes. Me procesin e rivlerësimit, çdo individ mund të rrisë vlerën fillestare të pronës kundrejt një tarife prej 3%. Tatimi mbi shitjen nuk ndryshon është po 15%, por ngushtohet diferenca e çmimit mbi të cilin llogaritet taksa. Kursimi në pagesën e tatimit është afro 5 herë, por rivlerësimi ka interes për qytetarët nëse prona shitet në një periudhë afatshkurtër. Nëse një individ kërkon të shes shtëpinë apo do të shes pasurinë e tij të paluajtshme, ka interes shumë të madh që të bëjë rivlerësimin, sepse do të paguajë një tatim 5 herë më të vogël krahasuar me tatimin normal që duhet paguar. Seanca plenare e kuvendit ka miratuar ligjin me tarifën 3%. Kosto e rivlerësimit të një banese llogaritet në rreth 900 euro, ndërkohë që ky proces do të jetë i hapur deri në shtator të 2020-s. Ky ligj që është miratuar para disa ditësh në kuvend do të shtrijë efektet e tij deri në shtator të vitit 2020. Ne mund të vlerësojmë një numër banesash sa mund të jenë që do të kërkojnë të bëjnë vlerësimin. Mendojmë që mund të jenë një nivel midis 50.000, 60.000 banesave. Po në 2020 do të hiqet taksa e dhurimit të pronës nga prindërit tek fëmijët apo mes bashkëshortëve.
Kjo vlen për banesën e parë dhe pronat që nuk kanë vlera të mëdha. Edhe në ditën e parë të këtij viti, kryeministri në detyrë i Kosovës ju përgjigj kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama për mini Schengenin. Po ashtu Haradinaj flet edhe për taksën ndaj Serbisë dhe thotë se beson që ajo nuk do të hiqet pa u njohur më parë pavarësia nga Beogradi. Kryeministri në detyrë i Kosovës Ramush Haradinaj thotë në një intervistë për Kosova Press se nisma për mini Schengenin ballkanik ka si qëllim heqjen e taksës ndaj Serbisë. Por sipas tij është i pakuptimt një projekt ku Serbia do të përfitonte nga tregu i Kosovës dhe kjo e fundit nuk do të merrte asgjë mbrapsht. Ai përgjigjet edhe kryeministrit shqiptar Edi Rama. Po ai po bëhet nervoz se tash edhe ai do të më kuptojë që edhe na bari shajm. Në Kosovë na me këto tema jetojmë gjithkohën. Ne nuk kemi çare pa i nxjerr ndrit këto probleme. Haradinaj thotë se nuk dëshiron të prish gjuhën e komunikimit, ndërkohë deklaron se shqiptarët kudo janë vëllezër. Ai thotë se mund të flitet për një mini Schengen mes Kosovës dhe Shqipërisë, por jo duke përfshirë dhe Serbinë. Se ne dojmë me ofru tregjet tona për ekonominë e Serbisë e nuk integrohemi ndërshia, pse nuk kthehemi në anën e tregner të fuqishëm, e pastaj edhe bashkëpunojmë me tjerë. Për Haradinajn, taksën mbi mallrat serbe nuk do ta heqë as qeveria e re e Kosovës. Nuk besoj që ka mu hek taksa. Taksën e hek vetëm qeveria e Serbisë, nuk hek qeveria e Kosovës. Ata e kanë dorë me hek, me njohje. Vrenga më e madhe për të mbetet liberalizimi i munguar i vizave për kosovarët, madje ai thotë se qëndrimi i BE-s ndaj Kosovës është i pakuptimt. Duhet me arë marre, këtë BE-s për këtë qasjen që ja bojnë qytetarëve të Kosovës. Ramush Haradinaj vazhdon të drejtojë qeverinë e Kosovës në detyrë pasi partitë fituese të zgjedhjeve të 6 tetorit, lëvizjeve të vendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës nuk kanë arritur ende një marrëveshje për qeverinë e re. Analistët në Prishtinë fajsojnë institucionet e Kosovës për mosnjohjet e reja të pavarësisë, por edhe tërheqjen e disa vendeve që e kishin marrë këtë vendim. Institucionet e Kosovës gjatë vitit 2019 kanë dështuar të sigurojnë njohje të reja ndërkombëtare. Në faqen e Ministrisë së Punëve të Jashtme figurojnë 116 vende që e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, edhe pse Serbia në disa raste ka folur për tërheqje të njohjeve. Kjo e fundit ka bërë një fushatë e egër për të dëmtuar Kosovën në politikën e jashtme, dhe njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare vlerësojnë se institucionet e Kosovës kanë dështuar në diplomaci. Profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare Efrim Hoti thot për Kosova Press. Ajo me të cilën mendoj se jemi përballë po ashtu në 2019 është fenomeni i tërheqjes së njohjes. Me që rasun edhe për ju, po edhe për mediumet tjera kam deklaruar në vazhdimsi se në drejtën ndërkombëtare të paktën si praktik nuk ekziston tërheqja e njohjes. Sipas Hotit, Serbia ka përdorur të gjitha mjetet jo demokratike për të bindur disa shtete që të tërheqin njohjet, por kjo ka ndodhur me ato shtete që nuk kanë sisteme të konsoliduara. Kemi dështuar në kuptimin e mbajtjes së lidhjeve si njëra ndër të drejtat themelore të shteteve. Analisti Ramush Tahiri thot në anën tjetër se Kosova ka shënuar ngecje dhe ka filluar të zvoglohet numri i njohjeve. Duket, ndoshta nuk janë të lidhuna, por duket që nga bisedimet e Brukselit me Serbinë, Kosova ka filluar ngecje edhe kthem mbrapa, sepse bisedimet apo dialogu me Serbinë është trajtuar si dialog statusor. Për analistët, Kosova duhet ketë një strategji më agresive në kuptimin pozitiv për prezantimin e saj jashtë vendit, përmes një përfaqësimi diplomatik dinjitoz. Merr fund moratoriumi bërthamor. Lideri i Koresë së Veriut Kim Jong-un njoftoi gjatë ndërrimit të viteve se së shpejti do të prezantojë armën strategjike. Lideri koreano-verior Kim Jong-un deklaroi se do të jap fund pezullimit të testeve bërthamore dhe raketave me rrezet të gjatë veprime, që hyri në fuqi gjatë bisedimeve me Shtetet e Bashkuara. Kim po ashtu tha se vendi i tij do të prezantojë së shpejti një armë të re strategjike. Por ai lë të hapur një portë për dialog, duke thënë se qëllimi i çdo testimi do të varet nga sjellja e Shteteve të Bashkuara. Optimizmi i viteve të kaluara duket se është shuar, ndërsa Washingtoni refuzon të heqë sanksionet, për sa kohë që Benjani nuk braktis tërësisht programin e tij bërthamor. Korea e Veriut ka kryer disa teste armësh të vogla në fund të 2019-s, në atë që është parë si përpjekje për të bërë presion Shteteve të Bashkuara që të bëjnë lëshime. Por moratoriumi i vetë shpallur për testet bërthamore dhe testet e raketave balistike ndërkontinentale, që mund të arrijnë edhe Shtetet e Bashkuara, ka qenë një nga themelet e negociatave me Washingtonin. Penjani nuk ka kryer teste të tilla që nga 2017.
Vendimi i Kim Jong-unit erdhi në fund të një takimi 4 ditor të liderëve të partisë në Penjan, një event jo i zakonshëm për këtë periudhë të vitit. Pavarësisht vendimit, presidenti amerikan Donald Trump tha se ai beson që lideri koreano verior do t'i përmbahet angazhimeve të tij për denuklearizimin. Ne kemi nënshuar një kontratë për denuklearizimin. Ky është fjala e parë e saj, denuklearizim. Unë mendoj se ai është një njeri që e mban fjalën e tij. Sidoqoftë, sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo thotë se SBA është thellësisht e zhgënjur nga kërcënimi i Penjanit, por do paqen dhe jo konfrontimin me Korenë e Veriut. Top20channel.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Top20channel.tv, të parët për shqiptarët. Presidenti i Francës Emmanuel Macron nderoi shkrimtarin shqiptar Ismail Kadare me titullin Oficer i Madh i Legjionit të Nderit. Kadare është vlerësuar këtë vit mes 483 personaliteteve nga e gjithë bota, ndërsa 4 vite më parë ka marrë edhe titullin Komandant i Legjionit të Nderit. Shkrimtari shqiptar Ismail Kadare është vlerësuar nga presidenti francez Emmanuel Macron me titullin më të lartë shtetëror, Oficer i Madh i Legjionit të Nderit. Në shpalljen e urdhrit të Legjionit të Nderit të botuar më 1 janar në fletoren zyrtare, emri i shkrimtarit shqiptar shfaqet për krah 483 personave të tjerë të shquar. Bashkë me Ismail Kadaren si oficer të lartë janë vlerësuar dhe sociologja Claudine Herlis, egjiptologu Christian Ziegler dhe shkrimtarja franko-bullgare Julia Kristeva. Ismail Kadare mban titullin prestigjioz Komandant i Legjionit të Nderit që nga viti 2016, ndërkohë që tani shpallet Oficer i Madh i Legjionit të Nderit. Me tituj dhe vlerësime të larta janë nderuar edhe të tjera personalitetet të njohura. I themeluar nga Napoleon Bonaparte në 1802, Legjoni i Nderit është më i larti nga nderimet kombëtare franceze. Sot Legjoni ka 92.000 antar, të shpërblyer për meritat e tyre të shquara në shërbim të kombit.